100 vjeçarja që nuk flet. Francez djali, ëh, ta themi. Francez, bra, francez, e thashë në një moment. 100 vjeçare, po 100 vjeçare ne ke dëgjuar ti? Që është kaq i jetë gjatë sepse nuk ka folur me burrat huaj. Shije pra sa interesante. Do jetoke gjatë dhe ti Greta më duket. Lutem shumë. Të lutem shumë. Një grua që ka mbushur 100 vjeç dhe është një ditëlindje patjetër historike ndër personazhet që po jetojnë gjatë, duhet ta themi, megjithëse kemi dëgjuar aq shpesh për personazhe që jetojnë mbi të njëqindat, na vjen mirë për këtë gjë. Kjo do thotë se po jetojmë në një epokë ku shëndeti mundet, mosha mundet që të filloj të zgjatet. Është sekreti i gjatësisë së saj. Në këtë 100 vjetor ka thënë shmangja e burrave të çuditshëm dhe puna me fëmijët për të mbajtur atë të re. Pra, jep dhe këshillin e dytë. Te puna me fëmijët ajo ka treguar që ka qenë në kontakt me fëmijët përveç edhe pse nuk ka pasur fatin të ketë fëmijët e saj, çifti, ajo ka pasur një komunikim të shpesht, puna vullnetare, po ashtu dhe angazhimet e tjera në kontakt me fëmijët dhe kjo ka thënë që edhe ka rinuar. Shmanga bisedat me burrat e huaj dhe do të jeni mirë. Kam qenë mirë gjithë jetën time, bëheni dhe ju dhe do t'jeni dhe ju mirë. Madje, madje thotë që unë nuk e besoj, thotë që jam 100 vjeç, por ndihem e mahnitshme, isha absolutisht e emocionuar që mora një kartë nga Brit Charles dhe Camilla shpreht, ajo për Daily Mail. Po lota një vjeç që ka hequr, ja. Ajo ka thënë tani është momenti të flas me këta burra. Jo, jo, besoj që ka jeta është dhuratë. Mundet dhuratë është dhuratë. Po, edhe burrat nuk janë faturë që duhen paguar, dhuratë. Mirë, ajo e ka specifikuar dhe ka treguar se çfarë. Këta burrat e çuditshëm. Këta që sillen shqetësime. E ka pasur. Duhet ta tregoj pjesë të listës se çfarë është çuditshme, se çfarë është çuditshme për të? Nuk është e çuditshme për dikë tjetër. Pra me një burr. Po, është relative. Po rri dot njeriu me një burr?